për gjëndetje të dashër dhe mirë së të të kohëmi. Unë që unë shpiti miseni dhe jam arsimtar i gjuhës Shqipe. Sot dhe të bashkë dhe të mësojmë gjuhën Shqipe dhe historinë në saj. Kurse, jo, si libre e ferërës dhe të keni. Gjuhën Shqipe faqët 8 dhe 11 dhe nga shtëpia bëtuese duka gjeni. Ajo që ne fillemesh duhet të dimë është se gjuhën Shqipe bën pjesë në familjën e madhe të gjuhëve indovërpjane. Dhe si të tila, ato, pra gjuhët, flitën që nga Evropa e deri në Indi. Gjuhët e ndo të cilat flitën në Evropë përveç Shqipës janë edhe Anglishtja, Gjermanishtja, Italishtja, Frëngjishtja, Spanishtja, Greqishtja, Rusishtja, Slavishtja e të tjerë. Në gjojnë Shqipën mësojmë se kam bi 2.000 fjalë të vjetra me prejardhja ose origin indo kurse ndërto, në do të veqojmë vetëm pak për tyre. fjalët si. Fjallët si dit, nat, dimër, uj, ha, pi, jam, kam, zëg, dem, elb, të e të tjerë. Më rrëdojmë tutje me prijardhën e orijinës së gjuës Shqipë. Historia njëve në mësonë se në Shqiptarët jemi pasarës të e lirëve, kurse dokumentet e ndryshme në gjuhën Shqipe në mësojnë se Gjoa Shqipe është po ashtu pasardë e lirishtës. Përse për këtë histori së zhvillimit të gjusë Shqipe, mësojmë se poshtimet të shumët të, të trevave të e lirisë dhe fiseve ilire, duke filluar nga ato romake, dhe re të këto të fundit slave të në shqiptarve, sëllën edhe ndikimit të ndryshimit në gjoën i lirishtë, ndikur dhe atë Shqipe sot po ashtu. Dhe të këtyre periodove, gjuha dhe kultura shqiptare ranë në ndikem të gjuhëve e kulturave latine, greke, slave, turke, prandaj në gjunë Shqipe edhe sot dhe kësaj ditë gjenë dhe me prijardhe ose origin nga latinishtja, greqishtja, turqishtja e slavishtja. Dokumentet e para të shkruara të Shqipës Si ko periodhë preku datojnë dokumentet e para Shqipëa në shekulli 14 Por ka mundësi që tradita të shkruarit të gjuhësipe të jetë edhe me vjetër se kjo periud kohore, pra më hershme. Kurse, si liber i par i shkruar në gjuhën Shqipe, konsiderohet të jetë me shari i Gjon Buzukut, liber kjo i cilin shkruar në vitin 1555. Vind të e rilindjës li komtare shqiptare. Gjatë periudhës rilindjës li komtare shqiptare, u zhjith probleme një alfabetit të përbashtët asaj të gjuhës Shqipe. Kurse, në bazë të alfabetit të gjuhës Shqipe, Kongresi i Manastirit i mbajtër menimin në qenëtet vendosi dhe zgjodhi për alfabet të gjuhës Shqipe, alfabetin latin. Menimin e në qenë 72 aprovohet formimi i gjuhës letrare komtare ose i Shqipës standarte dhe dhe shkinimi i saj. Po ku shtërje gjuhës Shqipe sotë? këtë mësojmë si në vazhdim. Gjua Shqipe, si gjua zyrtare dhe jo zyrtare, sot flitet në Shqipëri, Kosovë, Macedoni, Sërbi, Maltezi dhe Greqi, kurse e mërtimet e vendbanimeve shqiptare i keni në klapa. Përveç të rejven banimeve, pra kudo kushtërien shqiptarët, gjoa shqipe flitet edhe në diaspor, vende këto që kanë shumë shqiptar, duke filluar me vendet evropiane si Gjermani, Itali, Austri, Zvicër, Angli, Greqi, Bulgari, Turqi, Ukrajin e dere në Amerikë e Australi. Thënjë nga otorë e personalitetet të ndrën shqiptare e të huaj të cilët flasën për lashësi e gjuës Shqipa. E nisi me Skanderbeon, i cili në një letër dërguar princët të Tarantës në 1460 ndër të tjerat shkruan dhe thot. Në mos gënjefshin kronika tona, ne quhemi e pirot dhe, si që do të adini, në kohë të lasht, para arë si tanë kaluan në vendin që ju e mba në sot dhe bën luftime më romakët dhe dimë se undanë më shumë më nderë se më torpë. Pim të barim badeti, i cili me 1504 shkruan. Në patronon në dorë disa shkrimi, ato ishte shkruan në gjuhën popullore se një farë rëza me motrën e quaj të rëfa që në themeluësit e partë të shkodrës, prande dhe fortesa e soj quhet rëza fa. Gullia ma e Madeje një prit francez me 1332 në të varë shkruan. Shqiptarët ka një gjuh krejt tjetër dhe të ndryshme nga latinishtja, me gjithat kan alfabetin latin. Kurse George Hahn, një filolog dhe diplomat austriak, me 1884 ndër të tjera shkruan. Duke qenë se shqiptarët nuk janë slavë dhe në asë një popët të njërë nuk kanë afri, duke të qartë se borimet vërtet të pakta, përveç shtektimi slavë nuk bëjmë fjalë për atë një shtektim tjetër, që të ishte mjaft i rëndësishëm për të kryuar një popull të madhë. Atëherë, një riu ka të drejtë të pranoj që shqiptarët e sotëm janë pasarës të banorëve të lashtë para slavë të venetë. Për fund, më bajmë menë se të gjitha këto të dhëna, fakte e dëshmi të përmendra më lartë, flasin qartë, jo vetëm për lëshësi e gjohës në këto troje, por edhe të ne Shqiptarve ja si kam. Këtë ullë e përfëndon një sija së përdimësimore, kërse dhe një takimi të onë të ashëm, që të mirë për ju.